Me homazhe në varrezat e dëshmorëve të UÇK-s janë kujtuar sot dëshmorët e Liris Lutfi e Suleiman Haxhidema, Fatmirat Koceri e Ramadan Salihu. Me këtë rast familjar, bashkëluftëtarë, përfaqësues institucional janë përkullur para veprës e sakrificës së dëshmorëve. Për familjarët e këtyre dëshmorëve, këto ditë ngjallin emocione të veçanta, thonë se ndihen krenar me veprën dhe kontributin e dëshmorëve, tërsa shprehen pakënaqësi me numrin e vogël të pjesëmarrësve në homazhe i cili sipas tyre vetë pas viti po zbehet. Sot është dita e rënjës së babait tim, sot ne ndihemi krenare për babain ton i cili ra në altarin e Lirisë. Sot jemi këtu për kujtuar babain tim dhe tre dëshmorët e tjerë. Jemi të pakënaqur me numrin e qytetarëve i cili çdo vit e më shumë po zbehet. Shpresojmë që dëshmorët kur mos i harrojmë, ata dhan jetën e tyre për lirinë e këtij vendit dhe shpresojmë që të kemë kujdes më shumë për vlerat e tyre dhe për përkujtimin e tyre, të cilët ata nuk e kursyen as jetën e tyre. Janë normal ditë mërzitshme këtu, po që do t'i kalojmë të gjithë. Janë ditë mërzitshme për familje, për këtë familjarët, po do të mburëmi me gjokin e tyne, kontributin që kanë dhonë për këtë vend. Edhe drejtuesit e shoqatës së familjeve të dëshmorëve kanë shprehur opinionet e tyre, duke thënë se sakrifica dhe amaneti i dëshmorëve mbesin udhërrëfim për brezat. Sot bëm homazhe me rastin e përvetuarit të rënës së katër dëshmorëve të Degësun: Lutfi Haxhidema, Suleiman Haxhidema, Fatmirat Koceri dhe Ramadan Salihu. Ramadan Salihu është i varrosur në Koshore, në kompleksin e varrezave Koshore Kufi. Dhëmbja është e madhe. Aty dikon ofër dhëmbjes gjendet edhe krenaria gjithsesi, pasi që të ndjerët ma nuk janë në jetë fizikisht, dhe jetën e dhanë e ja falen atë dheut dhe kumbit, ne do t'i nderojmë dhe do t'i nderojmë gjithmonë. Dëshmorët dhe kujtimi për ta, pavarësisht pjesëmarrjes, do të mbesin gjatë në kujtesën e popullit tonë familjarët, ndërsa drejtuesit e shoqatës thonë se për dëshmorët më rëndësishëm ishte kumbi atë dheu se sa interesi personal. Dhimbja është e madhe, por krenaria i mbun të gjitha. Kemë avancu, po mërzien nuk është letë ta harrojmë, kujtime në besin, jem rritë mungesë prende normal, nuk është e letë, po dhe ti përbalojmë të kalujmë këta qoste që në dveçanta. Të gjithë këta që i patëm sot, dy Suleiman, Lutfi Haxhidema dhe Fatmirat Koceri ishin nikosisht edhe babalor, me 3 e 4 fëmijë, por vendi, kumbi, atëdheu ishin më të rëndësishëm se ato personalet. Dhe kumbi do të adi këte, njerëzit do të vedisuan dhe të adin, dhe asë një veprim negativ nuk do të bëjnë për hatër të 2200 dëshmorëve të kumbit. Këte mesajën e që i përherë dhe kam e që gjithë një duke menduar për të mirën e kumbit të më. Dëshmorët Lutfi e Suleiman Haxhidema deri në rënë kanë qenë pjesëtarë të UÇK-s në zonën operative të Nerodimës, ndërsa Fatmirat Koceri dhe Ramadan Saliu aktivitetin ushtarak deri në rënë e kanë zhvilluar në zonën operative të Dugazinit. Ky i fundit është varrosur në kompleksin e varrezave të Koshares.